Lulzim Basha sfidoi Edi Ramën me miratimin e vettingut në politik. Në një replik me kryeministrin për ndërtimin e kullës 65 katshe në Lulishtë pas Pallatit të Kulturës, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare theksoi se vetëm ky proces e ndan të vërtetën nga balta. Sa më shumë zgjatet lista e bashkëpunëtorëve të ditë të ngushtë që janë në burg, arrati apo nën hetim për shkak të makuturisme të cilën është mbrojtur qeverisja e tij, aq edhe më të gjata bëhen hartimet e Ramës. Por ato që nuk e thot dot me pak fjalë, nuk ka shans ta mbulojnë fjalës shumë e përlum. Me që mali i korrupsionit në qendër të Tiranës i duket si një mullar balte, ka një zgjidhje shumë të thjeshtë për të ndarë të vërtetën nga balta: vetting në politik. Por majoranca sipas Lulzim Bashës ka frikë nga e shkuara e saj, ndaj pengon miratimin e propozimit që edhe politikanët t'i nënshtrojnë vettingut, si në sistemin e drejtësisë. Propozimi i Partisë Demokratike është në parlament. Mjafton vullneti politik për ta miratuar. Me këtë rast, u kursejmë qytetarëve ndrallat e një pasnjëshme të cirkut 33 vjeçar, pas të cilave fshihet frika nga e shkuara e atyre që ndonë se e kërkojnë votën për t'i shërbyer njerëzve, i kanë shërbyer vetëm interesave personale dhe klienteles oligarkike. Vettingu në politik, zgjedhjet me listat e hapura dhe kufizimi i mandatit të kryeministrit janë disa nga pikat e rikthimit të Lulzim Bashës në politikën aktive, pas një viti dorëheqje nga Partia Demokratike.